Ndërkohë nga ana tjetër, socialistët kanë ndezur motorët për zgjedhjet e ardhshme parlamentare që janë në Prag ditën e sotme. Kryeministri Rama ka takuar edhe drejtuesit politik në qarqe për të mësuar më shumë detaje. Do të lidhemi me gazetaren Fiorella Beleshi. Fiorella, çfarë është mësuar nga ky takim? Një takim me dyert të mbyllura ku kryeministri Rama i ka pritur në zyrën e tij për më shumë se 70 minuta, duhet të themi, të gjithë bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, ministra, por gjithashtu edhe funksionarë në kuvendin e Shqipërisë, pikërisht përsa i përket të gjithë strategjisë së komunikimit që do ketë majoranca kundrejt sjelljes së opozitës, por gjithashtu edhe në përballje në përgjatë fushatës elektorale. Por më e rëndësishme, duhet të themi, është pikërisht strategjia e komunikimit në seancën në plenar, pasi kujtojmë që ditën e nesërme do të jetë një seancë plenare ku është thirrur shefi i qeverisë shqiptare në një interpelancë me kreun e grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi për sa i përket mbetjeve të rrezikshme. Paktën sipas burimeve, por gjithashtu edhe komunikimeve që është bërë ditën e djeshme nga kreu i grupit parlamentar socialist për deputetët e majorancës, ju është thënë se zoti Rama do të jetë veti pranishëm, megjithë të tillë nuk e mohoi as vet Niko Peleshi përpara gazetarëve kur doli një deklaratë për media. Dhe nga ana tjetër duhet të themi një tjetër çështje e rëndësishme është për shkak të konfigurimit të parlamentit, për shkak të ndryshimeve që zoti Rama ka bërë, që nga zëvendësimi i zonjës Nikolla me Elisa Skëropalin, por gjithashtu si ministri i Shtetit marrëdhënie me parlamentin zoti Tauland Balla, tashmë duhet të ndryshojë qasja për kundër përgjigje ndaj opozitës për të gjitha çështjet që ngrihen, duke referuar që jemi në një periudhë fushate elektorale, pavarësisht se zyrtarisht nuk ka nisë. Për tashmë të dyja palët kanë bërë gati ekipet drejtuese dhe për këtë arsye ditën e sotme janë caktuar detyra si do të jetë çasja e tyre, pasi përveç se ministrave të cilët janë të pranishëm në kryeministri, por edhe nga sekretari i përgjithshëm në kryetari i kuvendit apo edhe kreu i grupit parlamentar socialist, të gjithë kanë marrë udhëzime se si duhet të sillen dhe si duhet të jetë konfigurimi i ri në përballje me opozitën për sa i përket komunikimit, për të treguar që tashmë majoranca të tregojë e përsin ndaj çdo çështje, edhe në momentet kur do të jetë në vështirësi për sa i përket një nga çështjeve të cilat ka të bëjë pikërisht me mbetjet, duhet të gjejë mënyrën që të jenë të pranishëm të gjithë. Madje një nga pikat kryesore e cila është dhënë deputetëve socialistëve që nuk duhet të diskutohet në parlament asnjë projekt ligj pa qenë ministri përgjegjës i pranishëm, dhe këtë këshill apo këtë urdhër ja ka dhënë ditën e sotme të gjithë ministrave të cilët ishin të pranishëm. Por nga ana tjetër kujtojmë që njerëzit më të rëndësishëm të Partisë Socialiste në parlament janë dhe ata të cilët zoti Rama i ka zgjedhur për të drejtuar qarqet, dhe disa prej ministrave të cilët i kanë në kabinet, dhe një tjetër diskutim ka të bëjë pikërisht me këtë pikë për sa i përket edhe drejtimit politik të Partisë Socialiste të majorancës qeverisëse. Fiorella Beleshi, falenderoj për raportimin.